Unë do t'i shtoj dhe një detaj puzzle tue. Dhe kjo më mërziti personalisht që në pritjen organizuar nga presidentja e vëndit, sot në pritjen zyrtare. Pritjen zyrtare mundonin ambasadorët e Quintit. Dhe kjo është një domethënie. Diplomacia flet në përmjet ishte qëndrim ndaj presidentes apo ndaj kryeministrit? Jo, unë besoj që duhet tjetë e përbashkët. Ndaj të dyve? Zonja Osmani me Zotin Kurti janë një tandem që pothuaj se flasin me të njëjtën gojë. Mendoj që Zoti Kurti në orët e fundit ka bërë një kthesë dhe ju e tha, domethënë që Zoti Escobar me të paktën diskursin e vet e ka shprehur këtë. Por inercia e shtetit amerikan është një inerci ngadalt, është një inerci e madhe dhe nuk besoj se do ja fali këtë humbje energjie pafund. Mos harroni që Departamenti i Shtetit në dy vitet e fundit në Ballkan ka sjell të gjithë ekipin e të nderit Holbrook në Bosnjë-Hercegovinë, në Beogradin dhe në Beograd. Madje edhe të dërguarin kryesor special zotin Çollet, ka qenë nga njerëzit kryesor në krah të zotit Holbrook. Dhe të mbasësh gjithë këtë energji është vërtet problem. Por gjëja më shqetësuese Alban është diçka tjetër. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendi i cili pregatisnin dokumentat Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendi i cili pregatisnin idet, jepnin direktivat, bashkëpunonin thellësisht me gjithë ekipet kosovare, tash janë ndërmjetës me palën serbe. Kuptohet, dhe më përpara kanë bërë këtë pjesë, por gjithmonë duke i tregtuar shkopin palës serbe. Kërkoj që ka ardhur momenti edhe për konjunkturat, kjo s'është për fajin e Kosovës, mos harrojmë, kanë ndryshuar shumë konjunkturat, dhe mos harroni në krahët Serbisë janë tre forca të mëdha botërore. Është Rusia, është Kina, është dhe India. Dhe duke pasur parasysh të inerci kaq të madhe, vërtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë kërkuar Kosovës një lloj maturie. Zoti Hovenier ka qenë shumë i qartë, shumë i prerë, për fatin e madh kupton dhe shqip, që do të thotë që kupton direkt dhe mentalitetin e shqiptarëve, janë munduar që adresojnë palën kosovare drejt ullive të mira. Tashi nuk mund ta bëjmë komplet me fajin zotin Kurti dhe për diçka tjetër. Kosova ka qenë e detyruar për shumë gjëra, qoftë dhe për zgjedhje. E vetmja gjë që ka çaluar me Kosovën këto momente ka qenë ideja e bushtetasve. Me çtuket dhe zonja Osmani, edhe zoti Kurti mund t'jen personalisht, ajo e ka rritur zonja Osmani gjithë pjesën e karierës vetë, zoti Kurti po ashtu, por akoma nuk po tregojnë që janë njerëz shteti, shtetar, për arsye e vetme që Kosova me tërmend sa kalojnë kohët, aq më vështirë po i bëhet procesi i shtet formimit dhe po ecën me një ngadalësi shumë të ngadalt. Dhe jo kërcënimet, palarimrimet që kanë ardhur për procesin e njojëve sidomos. Nga ana tjetër, mos tërheqja e veshit Serbisë, që mua më vjen keq që po na shkalohet që votoi kundër Kosovës, kishte premtuar që mos ta ashtu, mbaj nerë.